Ka thonë nuk ki mo lot me qitë veç pifshin gjak sytë. Edhe mos gabo se lot s'ki mo, shtek që të kaplojnë do morë të syve s'ki. Mundohna po s'kam kështu mërzita boll. Tha që të therë zemra, sa herë t'ish lajme. Pse? Pse kam evlad, pse kam djalë, më therë zemra, vëlloj më pikë loti, me pas lot me qitë, kur s'i hjeki prej ftyre, s'i hjeki për burrë mas pari. Pse s'ki lot? Pse kum kojtë shumë, kum qitë lot shumë, kur jam shku te mjeki, te Çavolli, në Pejë, ka thonë nuk ki mo lot me qitë veç pifshin gjak sytë, edhe mos gabo se lot s'ki mo, shtek që të kaplojnë do morë të syve s'ki. Një vit e kum mojtë synin me zavoj, një vit e kum mojtë tjetrin, 2 vjetë. Edhe mos kam lot qashtu me qitë, veç mundohna po s'kam kështu mërzita boll. Kur të thojnë u gji një vorr masiv dikun, thëm, ha, mos djali jem, një kerr në gjitë, thëm, ha, farë lajme, një telefon kur të bon, thëm, ha, lajme, diçka më vjen për djalë. Po, s'ka kur fasheje, s'ka. Që ka dasht mu bo djali? Çka ka dasht mu bo? Çfarë familje ka dasht me pas? Ka pas qef me pas familjen e shnush, familjen e mirë, edhe i ka pas qashtu, e ka pas gruën të mirë, nonën të mirë, babën të mirë, vllaznin e mirë, u konë shumë i familjes të mirë, thojnë tash, kojshia, se ma mirë e di rrethi se vetë se din, edhe vetë e din, thojnë qasi djali, ma në komunët Klinës nuk ka me lind, as ka lind, as ka pos, as ka me pos. Vetë ato, çka me bo, shko ku dush, mos u tut që gabojshe me fjalë tina. U konë shumë i meqëm, u konë shumë i kthjellt, u konë shumë i sinqert, u konë shumë me të të mirat, u konë, s'ka pos vrejtje të keqe. E për ata tash e kanë tonë, e kanë desht edhe, po du me thonë tash edhe ju ka dhimë tonëve, tonë janë dhimë, tonë janë për dhimë, po në këtë lagjen e Klinës që jemi këtu, kë ka pas zotë mirë.